Muaj i shkurt rezultoi me një numër të konsiderueshëm ngjarjesh në vend, të cilat kanë prekur fusha të ndryshme të rendit dhe sigurisë, duke bërë që policia e shtetit të realizojë më shumë se 90 operacione policore, duke vënë në prang nga 520 persona. Të dhënat e bëra publike nga Veti Gazeti Blu bëjnë me dije se në 28 ditët e muajit shkurt janë finalizuar 94 operacione dhe janë vënë në prang nga 520 shtetas, 16 prej tyre në kërkim ndërkombëtar. Bashkëpunimi i strukturave të policisë me partnerët solli finalizimin e operacioneve për kapjen e 12 personave në kërkim ndërkombëtar që fshiheshin në vendet e Bashkimit Evropian, Dubai dhe në Shqipëri. Plani operacional mbarkombëtar i koduar Fiet vijoi fazën e 12 dhe të 13 dhe sipas policisë janë çmontuar dhe sekuestruar 40 kamera të tjera të vendosura në kundërshtim me ligjin, ku 15 shtetas u vunë në hetim. Që nga nisja e operacionit janë çmontuar 548 kamera dhe janë vënë në hetim 116 persona. Janë evidentuar dhe goditur 123 raste të krimeve ekonomike e financiare, 15 raste të kontrabandës së naftës, mbi 22.500 tonë naftë, ilaçeve, cigareve, kafes, lëndëve piroteknike e mallrave të tjera. Sa i përket pasurive me burim krimin, janë sekuestruar pasuri që arrin vlerën 3 milion euro, 2 apartamente, 1 automjet, ndërsa janë parandaluar 8 raste të përshkallëzimit të konflikteve. Gjithë këtij muaji janë zbardhur 3 ngjarje kriminale, të ndodhura në Tiranë, Librazh dhe Maliq dhe një aksident i ndodhur në Durrës. 3 autorë të dyshuar janë vënë në pranga, një tjetër është shpallur në kërkim. Lidhur me veprën penale të armëmbajtjes pa leje, janë realizuar 14 operacione dhe 68 raste, ku efektivët blu kanë vënë në sekuestro 276 kg lënd plasëse, 33 armë zjarri, 6 armë gjahu, 30 kallëpe me lënd plasëse, 4 mina të montuara me C4, 8 granata, 2 ndezës granatash, 290 kapsula detonator dhe municion luftarak. Sa i përket kultivimit të bimëve narkotike, janë zhvilluar 17 operacione dhe goditur 196 raste, ku sekuestruan rreth 27 kg kanabis, 2.2 kg kokain, 4 kg heroin, fara kanabisi dhe shumat 186.700 euro, 400 dollar dhe rreth 1.500.000 lek të rinj, të përfituara nga shitja e lëndëve narkotike në doza të vogla. Janë goditur 3 raste të kultivimit të bimëve narkotike në mjedise të mbyllura, ku prangosur 9 persona, nga të cilët 6 punonjës të OSHE-s, si dhe u sekuestruan 715 bimë narkotike, 100 lamba elektrike, generator dhe aksesor të tjerë që shërbejnë për kultivimin e bimëve narkotike me anë të lambave. Janë organizuar 14 operacione për goditjen e veprimtarisë së kundralishme të lërorave të fatit, ku janë finalizuar me sekuestrimin e 7 makinetave, 6 tavolinave të pokerit, 10 aparateve celular, sende të tjera dhe shuma të parave që janë përfituar nga kjo paligjshmëri. Lidhur me sigurinë rrugore, janë pezulluar lejet e drejtimit për 2279 persona që kanë kryer shkelje të ndryshme. Janë vënë në prang nga 406 drejtues automjetesh që drejtonin mjetet nën efektin e alkoolit apo pa leje drejtime dhe 7 të tjerë që e drejtonin automjetin nën efektin e lëndëve narkotike. Në fushën e krimeve ndërkufitare janë goditur 36 raste të kalimit të paligjshëm të kufirit, 8 raste të dhënjes ndihmë për kalim të paligjshëm të kufirit, 13 raste të falsifikimit të dokumenteve, 11 raste të mosdeklarimit të tohollave, 6 raste të kontrabandës së mallrave, 1 rast në fushën e narkotikëve, 2 të trafikimit të mjeteve motorike dhe 1 rast i korrupsionit aktiv. Janë sekuestruar rreth 237.000 euro, 21.790 pound dhe 10.000 franga, të padeklaruara në pikat e kalimit kufitar.